është një projekt që lidhet direkt me turizmin, është promovimi I turizmit miqësor me mjedisin. Ne përmes këtij projekti të financuar nga Aeronatura kemi bërë të mundur aksesimin e disa gjevahireve që ka kjo zonë, siç janë ujvarat e Topojanit, të Beleve dhe liçenit të Kallabakut. Kjo është një nga arsyet që ne punuam me këtë projekt për të bërë të mundur që këta atraksione të cilat deri dje ishin të pamundur të vizitoheshin nga njerëzit, t'i shikonin sot si mrekulli edhe si një ftesë për të gjithë turistët vendas dhe tuaj. Kemi bërë të mundur që në zemrën e këtij parku natyror, siç është zona e Shishtavecit, zona e plajës së Shishtavecit dhe pjesës së Topojanit ku ne jemi sot, të bëjmë të mundur aksesin përmes një ure që njerëzit e kanë quajtur dhe emigrantët e kanë quajtur ura e dashnisë, sepse është një dashni për njerëzit, është një dashni për vendin, është një dashni për natyrën, është një dashni për të ardhmen e këtij vendi që mos ta braktisin njerëzit, mos ta braktisë rinia. Vetëm këtë vit kemi patur rreth 17,000 vizitorë, të cilët e kanë vizituar atë, dhe kjo është arsye që kjo urë që ne ndërtuam me këtë projekt është quajtur edhe ura e dashnisë.